SOSB me fokusuar shumë në ngritjen e vetëdijes së nxënësve në shkollat fillore, në ciklin e lartë dhe në shkollat e mesme. Kemi punuar që nga pandemia e gjermë tani dhe beso në brenda vitit marrë shumë kërkesa direkte nga drejtorë të shkollave që të vim dhe të ligjërojmë për këto tema në shkolla. Domethënë është një kërkesë shumë e madhe dhe mendoj që roli i psikologëve në shkolla duhet të fuqizohet, që duhet të kenë rol vetëdijsues, parandalues dhe të trajtojnë këto raste në shkolla. Prandaj dhe është zinxhirore krejt kjo pjesa e raportimit. Pse them këtë? Sepse duke u edukuar gjeneratat e reja se çka është ngacmimi seksual, që nuk duhet të tolerohet, pasojat e tyre ata nesër në kur rriten dhe punësohen nuk do ta tolerojnë ngacmimin seksual dhe do të raportojnë. Prandaj edhe edukimi duhet të fillojë nga familja, në shkolla, në media dhe pastaj tek institucionet, ata do të jenë të gatshëm si personalitete që të mos e tolerojnë ngacmimin seksual.